Safa Resort në Durrës, me pamje mahnitëse nga Adriatiku, ofron një atmosferë të qetë dhe të përshtatshme si për pushime familjare, ashtu edhe për çifte apo grupe miqsh. Hapësirat e gjera, shërbimi cilësor dhe afërsia me plazhin e bëjnë atë një zgjedhje ideale për verën. Fafa Resort nuk ofron vetëm akomodim, por një përvojë të plotë relaksi. Në kuadër të tij, Damaj and Spa sjell një dimension tjetër të kujdesit për trupin dhe mendjen. Me trajtime profesionale, sauna, masazhe dhe ambiente relaksuese, mysafirët mund të shkëputen nga rutina dhe të rigjejnë energjinë e tyre në një ambient luksoz dhe të qetë. Përvoja në Fafa Resort plotësohet nga një shërbim cilësor i ushqimit. Kuzhina e resortit ofron një kombinim të kuzhinës tradicionale dhe asaj ndërkombëtare, me produkte të freskëta dhe shije të përzgjedhura. Shërbimi profesional dhe atmosfera e këndshme e bëjnë çdo vakt një eksperiencë me vete, duke i dhënë pushimeve një shije të veçantë. Rezervoni tani dhe përjetoni pushimet e paharrueshme në Fafa Resort and Spa.